Sindi Locit, një prej vajzave më të komentuara të momentit. Sindi ka qenë komentuar si brenda ashtu edhe jashtë programit, e njohur për karakterin e saj e cila duket si vajza që debatonte më tepër në studio. Sindi ka një temperament shumë të ashpër të folurit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo gjithashtu ka dhënë disa mendime të saj personale për gjithë konkurentët brenda programit. E ftuar së fundmi në një emision, Sindi ka folur për konkurentët brenda programit. Sipas pyetjes së gazetarit se cili nga personazhet ka qenë më fallco, Sindi është përgjigjur me plot gojën. Murati ka qenë personazhi më fallco, sipas mendimit tim. Gjithashtu, nëse do të flasim për jetën e Sindit, se si ndodhet Sindi ende në periudhën që flasim, nëse ka ende dikë në zemrën e saj, dhe aq më tepër, a është Sindi sot e kësaj dite që flasim më ajo vajza e virgjër që hyri në program, këtë gjë Sindi e lën në heshtje, duke nënkuptuar që diçka mund të ketë ndodhur në jetën e saj, ose nuk e dashur të zbuloj më tepër nga privatësia e jetës së saj. Përsa i përket mendimit të Sindit për marrëdhëniet dhe dashurinë e sinqert brenda në program, ajo është shprehur se vetëm Jasmina ka patur ndjenja të sinqerta për Andin, pasi ajo ka qenë më realja përsa i përket ndjenjave të saj të dashurisë, dhe personazhet e tjerë thjesht kanë luajtur një lojë. Sindi njihet si vajza më e sinqert dhe sigurisht vajza më e drejt për drejt e cila jep mendimin e saj pa dorashka për të gjithë konkurentët, si të jetë e mirë ashtu edhe e keqe. Edhe këtë herë ashtu ka bërë, ka dhënë mendimin e saj për të gjithë konkurentët. Thank you.